Ekipi I Partizanit është pranë rikthimit të vet në shtëpi. Kompleksi dhe stadiumi I ri për demet dhe kuq është gati I përfunduar dhe për punë ditësh mund të presë aty ekipin për të luajtur një ndeshje. Kjo vepër gjigande e ndërtuar në zonën e Tofinës do të jetë shtëpia e re për klubin e kuq. Prej kohësh ekipi I Partizanit po I bën aty stërvitjet, gjithashtu ekipet e moshave po bëjnë ndeshje këtu. Por tani ky stadium po kompletohet edhe me ulse dhe po bëhet gati për të mirëpritur ndeshjet e kampionatit apo të kupës. Përveç stadiumit të ri, I cili do të jetë me 5000 vende dhe me të gjitha kushtet e nevojshme, te ky kompleks do të jenë të gjitha ambientet e nevojshme për një klub futbolli. Ty do të ketë edhe ambiente ndihmëse, fusha stërvitore, hoteli I ekipit, palestër, zyrat dhe muzeu I klubit apo çdo gjë tjetër që nevojitet për një ekip futbolli. Shumë shpejt pritet që ekipi Partizani të hyjë në shtëpinë e vet të re. Dhe ndoshta kjo mund të jetë në javën e dytë të tetorit. Aty ku ekipi do të përballet me Orikun në ndeshjen e kthimit në kupë, në datën 12 tetor. Dita kur Partizani do të hyjë në shtëpinë e re do të jetë një fest, jo vetëm për tifozët e kuq, por për gjithë ata që duan futbollin në Shqipëri, pasi vendi tonë shtohet jo vetëm një stadium I ri, por një kompleks ka më modernit në rajon.